Zotë Ramadani, zgjedhjet lokale u mbajtën në Maqedoninë e Veriut, pritshmëritë kanë për shumë komuna ndryshime pati, edhe në ballotazh fokusi pothuajse i krejt spektrit politik shqiptar dhe maqedonas ishte Brvenica, aty ku ju ishit kandidati pothuajse kryesori për ta udhëhequr komunën. Çfarë ndodhi, pse sot jeni fituesi këtyre zgjedhjeve? Njerë, ju duhet ju falenderoj përzemërsisht që respektuat konakun tim dhe sot jeni këtu në shtëpinë time për të marrë intervistën direkt nga unë. Komuna e Brvenicës, që nga themelimi 1999 deri në 2025, zërë ka qenë mollë sheri i komunave urbane, që kanë deshtur për përfitime personale të komunave të tyre dhe kalkulime të tyre dhe deklaratave publike, si që bëndi dhe kryeministri Mickovski, që deshi atë humbje 140.000 vota që i humbi, deshi të shprazin në komunën e Brvenicës. Dhe luftën politike që ka brenda VMRO-s, deshi që të dalë me një vend, dhe në atë vend të arsyetohet se unë jam patrioti. Dhe ajo patriotizëm e gjeti vendin pikërisht në komunën e Brvenicës. Mirë po, unë çdo herë kam thënë që në qoftë se s'mund të na ndihmoni, të paktën mos na dëmtoni. Ne nuk dalim në zgjedhje parlamentare dhe s'duhet të bëjmë politika të mëdha. Apo mund t'ja lëmë fojna vetëm kryeministrit Mickovski, apo i kontribuan fushatës dhe gjuhës ti edhe politikanë shqiptarë? Unë tu nuk flas me zërin tim, por atë që mas zërin e marrë të qytetarëve. Dhe prandaj u kam premtuar të gjitha qytetarëve që sot dje dhe pardje kam vizituar gati të gjithë, u kam falenderuar që kanë ardhur dhe u kam dhënë një besë. Nga sot do të them të vërtetën dhe të vërtetën. Ashtu si më njihni atëherë, nga kur u linda, u rita dhe jetoj këtu, edhe sot jemi njëjti. Pa marrë parasysh, a jam politik, a nuk jam politik, a garoj, a nuk garoj. Për mua, digniteti, integriteti, drejtësia është mbi të gjitha. Dhe du konzistencën time politike të ruaj, se fjalën që e thuash ta mbash. Unë në fillim kam thënë që kam guximin, dijen dhe përvojën për të ushtruar, besoj që guximin e dëshmova. Edhe dijen dhe nuk shiqova a bisedoj me kryeministrin, a bisedoj me kryetarin e partisë, apo bisedoj me Akin, a me Vlenin, a me VMRO-n, sepse ashtu siç më ka mësuar kryetari im Izet Mexhiti, që në intervistën që besoj që keni dëgjuar ju, tha, kur bisedohet për shahirin tim, unë e lëm postin e zëvendës kryeministrit parë dhe kthehem atij ku linda, u rita në shahirin tim ku u formova. Duke ruajtur atë parim edhe unë si Haqim Ramadani, që i pari ju bashkova grupit zjarit për një parim të thjesht, të ruajmë drejtsinë, unitetin dhe ta kthejmë mirëbesimin e qytetarit, thash edhe unë Haqim Ramadani, kur është në pyetje Brvenica ime, Mitrovica ime, nuk më intereson a më shkarkon Mickovski, a më ngarkon Vleni apo Akeja. Mua më interesojnë banorët e mi dhe parat flijoj çka gjë. Njëkohësisht dua që të shpreh mirënjohje të posaçme. Fillimisht grup Mërgatës, djersën e tyre, parat e tyre, fëmijët, disa kanë ardhur grashta zëna që kanë ardhur në muajin e 9 që të kontribuojnë. Dhe atë zhgënjim të tyre unë e kam mbi supet e mia. Dhe unë kur e kam hapur shtabin, mund t'i ndiqni se kanë qenë në transmetime live, e ka përmendur se komuna e Brvenicës as nuk shitet, as nuk blehet, as nuk kalkulohet. Pa ju kushtoi kjo për shkak sepse ju në një farë mënyre u shkputët nga slogani, u shkputët nga subjekti me të cilin ju kandiduat dhe morët një mbështetje më shumë qytetare se sa partijake. Por a ka ndiku kjo që të braktisin
subjekti politik, këtë rast koalicioni vlen juve? Jo, përkundrazi, unë duhet thëmë që për herë kam thënë që për hir të qytetarëve dhe juve keni qenë konaktin tim që qytetarët informohen drejt. Esenca ka filluar pak më herët. U krijuar një huti fillimisht në tubimin qendror të raundit parë, ku mori pjesë vetëm Zeqiria Ibrahimi, nga 4 liderët dhe shefi i shtabit të Vlenit. Unë kam qenë prej asaj periudhe në defanziv se të baraktisën antarët e Vlenit dhe ti po tentojsh të ashesësh komunën, të po tentojsh të ashesësh nderin. Dhe kalkulimet qytetarët më kanë thënë se shiqo mirë, su intereson politikanëve, as liderëve tuj, as të AKI-s, Brvenica s'është e vogël, atyre vu intereson miliona që i kanë. Dhe ti hapësojnë, çka punësh, veprojsh, do të shesën, shiqo në tubimin qendror, sterthas njës u frigohen nga Mickovski. Unë kam qenë defanziv dhe kam thënë, jo, ka pas punë, ka pas intervist, ka pas diçka, pa dijenimin time, edhe ka ditë, Me që thate, lajmi dul se ju thatë nuk keni çka veni në tubimin qendror. Tash na sharën që ta. Aja kanë qenë të zonën, apo ju i keni thonë se s'keni çka me lyp këtu? Unë e di që gazetarët e kanë dëshirë që të nxjerrin lajm, mirë po unë kam përgjegjësi ndaj këtyre qytetarëve dhe i mbaj supe, si këta që janë këtu dhe ata që erdhen nga diaspora. Për cila është e vërteta? Dhe çdo herë ta them të vërtetën, për arsye se unë ndihem si njeri këtu në këtë komunën time, në Drenicën time, në Brvenicën time, ndihem si njeri i fjalës dhe i besës. Dhe kam dëshuar edhe raundin e parë, edhe raundin e dytë. Kur 4200 e diçka vota që në histori nga themelimi i komunës 96 deri 2024, 2025 nuk ka marrë aq vota shqiptare. Dhe kur i them, bisedohet për raundin e parë, pastaj iritimi që i treguan, thanë ti o bashkosh me popullin, qytetarët më kanë thënë, dhe unë çdo herë ndëgjoj zërin qytetarët, o bashkosh me popullin, o bashko me politikanët dhe shko flej atje. Dhe ti? Dhe unë ati ku linda, ku rita, ku jetoj dhe veproj, duke ndëgjuar edhe zërin e Izet Mexhitit që më tha, Haqim, unë nuk e njoh komunën tine si sa i njohësh ti. Vepro, si dish, si mundesh, fojtoja komunën. Ti vjen ti ke pas lejen për raundin e parë. Edhe për raundin e parë nga raundin e dytë, në mënyrë autonome, pa pjetur fillimisht shtabin e mrenshëm, që përbëheshi nga përfaqësues kryetar degëve të brenda Vlenit, kryetar degëve të AKI-s, asnjëni se kam pjetur. Mendova që të ruaj imunitetin dhe në fund rezultati të ndikoje ashtu si pritëm, si dëshiruam. Dhe pa pjetur askënd, pa pjetur kryetarin tim partisë, pa pjetur përfaqësuesit të Vlenit, pa pjetur shefin e shtabit të Vlenit, pa marr as miradije, as pohim nga ana AKI. Këtu du t'jem edhe korrekt, AKI-ja as më ka kërkuar, as ka insistuar që t'i hek. Dhe s'ka kërkuar as gjë prej meje kusht që ne kërkojmë që ti fillimisht t'i hekësh këto, po pastaj ne të mundemi të vim apo të thote të kalkuloje që kërkoj sekretari. Mbështetjen e AKI-s e ke marrë pa kushte. Blanko. Pas do me thënë asnjë kusht. Ka në ardhë vllau për vllau. Ne i humbëm garën, respektojmë vullnetin e sovranit dhe ne vim të hapëm mbështetje. A u tradhtuat nga dikush në këtë garë? Në generale, nga kjo garë, unë nuk ndjem i tradhtuar nga shtabi. Timi qartë. S'po flasim vetëm për shtabin. Derisa flasim për politik, do t'jem korrekt. Se sendet pastaj devijohen dhe transmetohen apo interpretohen nga media tjera që di marrën për juve dhe të interpretohen në format të ndryshme. Dhe shumë e rëndësishme është që të bëhen të precizohen atë çka them unë. Unë them, shtabi ka qenë unik dhe nuk asnjëherë më parë që më thonë pi në kohën e viteve të 80-ta, ki unifikim s'ka qenë asnjëherë. Dhe asnjëri s'ka bo asnjë hile brenda shtabit. Megjithatë, vetëm pa ta konkretizoj, ju lutem. Ka pasur persona të caktuar, të cilët koha veç i ka identifikuar. Mu nuk ma lejon ndërgjegja, sepse unë jem person i bashkimit, jo i ndarjes, ashtu më njohon, dhe për këtu shfrytëzoj rastin që ti thiri edhe përfaqësuesi liderët e Vlenit, edhe të AKI-s, gjendja nuk na ban.
hajde të bashkohemi të gjithë dhe të ruajmë dignitetin, integritetin e të parëve tanë. Mos të kthehemi në vitet 90. Kjo është shumë e rëndësi, apel direkt të të gjithë lideret, le t'i lanë inatet personale, se ato nuk kanë inate dhe nuk janë zgjedhur për inate personale. Ato janë zgjedhur për të mbrojtur dignitetin, të drejtën legjitime të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë Veriut. Këtë qëndrim e keni pas. Kjo, të kthehemi ka ajo që ishte më qërësore, ka pasur persona, korporata, për interesa personale, për kalkulime vende punesh, për kalkulime të ndryshme, për kalkulime që fëmijën ati të përfaqësohen në Federatën e Futbollit në Maqedonisë Veriut. Do me thënë ka qenë edhe premtime banale, shumë thjeshta, që dikush ka pas një ëndër fëmijë e tij i tjesë në Federatën dhe ka marrë ka josh një 7 votë. Pastaj, gjatë ndërtimeve, kryetari i më parshëm dhe ende që është aktual për arsye se ende janë certifikuar rezultatet, në 3.5 vjetët e fundit, apo 3 vjetët e gjysmë të parë, asë një gosh nuk ka ngull në vendbanimet shqiptare. Dhe kjo është për keqardhje. Dhe ma e keqe për kësaj që nuk më lëndon mua shumë, është që i njëjti kryetar ka thënë që vendbanimet shqiptare dhe të shqiptarët mbajnë mend si peshku. Dhe ne atje do të investojmë në 3 javët e fundit, sepse ato janë rrotullohen prap ka për kuka. Dhe kjo më ka bërë të ndjem keq, dhe do njëherë në fushat dhe kanë dalë nga vetvetja vetëm e vetëm për të tregu se shqiptarët nuk janë të viteve të 80-ta, shqiptarët nuk janë ashtu si mendojnë ata, sepse shqiptarët na kanë shkruar në libra, shqiptari lavron arën, Maqedoni punon zirë. Dhe kjo kohë ka vdekur dhe le ta dinë të gjithë se ka mbaruar kjo epokë. Zotë Ramadani, një çështje tjetër që përdu me diskutu. Në fillimet të fushatës, kryetari i Tetovës, Zoti Bilal Kasami, ka shprehur një mbështetje për juve. Pas takimit me kryeministrin Mickovci, me të cilin vlerëni është në koalicion, Zoti Kasami ndryshoi fjalët për ju. Në një farë mënyre u tërheq nga qëndrimi që të kërkon mbështetje të hapur për juve. Si komentoni këtë? Unë në një medium tjetër, e kam thënë, më herë për përsëris të njëjtën. Këto janë zgjedhje lokale. Në zgjedhje lokale, secili levron arën e vet. Personalisht në jetën private, me Bilal Kasami jeni shumë mirë. Kena fatin që me djalin e tij të luajmë një ekip futbolli në gjeneratën U17 Shkëndijës. Dhe ne, unë takoj më shumë me zotri Kasamin në aspekt privat, se me zotri me Gjitin, i cili edhe laksia pak se jeton në Shkup, unë raporte miqësore kam perfekte. Në aspekt politik, ajo që s'm ka pëlqi, ja kam thënë troç. Indikacione, nuk kam pas informata apo diçka direkte, s'kam pas se nuk më mbështet. Për arsye të paktën për shtabit apo për kryetarit degës, të besës, bas me strukturat, kanë qëndruar të përpikt dhe ushtarë të mi. Edhe këtu du të po të që diçka. Her pas herë edhe ata si kam dëgjuar. Unë kam vepruar kokë në vete në shumë veprime. Jo për të treguar me ndjematësi, por unë 4 cikle zgjedhore kam qenë shef shtabi. Për herë të parë kandidat për kryetar komune dhe e dini që ka pas momentume që 30 sekonda se pjona e mjekut reakcioni duhet shkoj me kontrareakcion medial dhe unë pa marrë aminin e Vlenit apo AKI-s kam vepruar kokë vete dhe nuk jam bërë pishman edhe sot sepse ato veprime të atërshme e kanë sejlë këto 4200 e diçka vota që asë njerë nuk jam pru. Mirë po, e keqja është se është bërë presion, është tirë heshtja zgjedhore nga ana e kryeministrit që e kam denoncuar direkt në ditën e shtunë bashkë me komplet kabinetin qeveritar ka qenë Bërvenic. A në fakt u hakmar ndaj teje, edhe me pozitën e punës që ke pas në si inspektor. Unë e thash edhe kryeministrit me një intervistë tjetër. Në qoftë se ka ardhur në cilësinë e kryeministrit, atëherë duhet më kërkoj falje. Fillimisht mua si person fizik
dhe të gjithë ato të tjerët që s'mendojnë si ai. Për arsye se ai na prezanton si kryeministër i të gjithë qytetarëve të Republikës së Maqedonisë Veriut. Në qoftë se ka ardhur si kryetar partie dhe ende s'kam përgjigje nga kryeministri, shfrytëzoj rastin përmes juve që t'ja parashtroni këtë pyetje, në çfarë cilësie erdha ditë që dha deklaratën pompoze se më shkarkon mua, se unë nuk e lënë dhe atë ekskluzivitet ai të më shkarkoj, se e shkarkoj vetë unë. Në çfarë cilësie ka ardhur? A ka ardhur në cilësinë që të kryetarit partisë, atëre ka kapur euforia e fushatës dhe i falet. Mirë po, nëse ka ardhur në cilësinë e kryeministrit, duhet në mënyrë urgjente të kërkojë popullatës të komunës Brvenicës dhe ta dinë të gjithë liderët, fillimisht të AKI-s, fillimisht të Plenit dhe të VMO-s dhe LSNM-s. Banori i Çellopekut është i barabartë me banorin e Shkupit. Banori i Çellopekut është me Tetovës, me Çajirit, me Strungës. Para ligjit gjithsesi që duhet të trajtohet të Dhe barabartë. ato nuk blehen dhe nuk shiten. Dhe në këtë veprimtari do të dalën me kauza tjera. Kauzat janë shumë madhore se sa kalkulimet një ditore për të përfituar më shumë më gjatë. Megjithatë Se politikanët, liderët, mu intereson pasqyra e madhe. Mua më intereson drenica ime. këto qëndrimet të juaja e atakojnë edhe subjektin që ju i përfaqësoni, edhe koalicionin që ju i përfaqësoni, sepse megjithatë ata janë në koalicion qeveritar. Qëndrimet e juaja janë jashtëzakonisht me gjithë respektin që sepse ti këto qëndrimi ke ndërtuar nga vullneti i qytetarëve tu, që është krejtësisht e drejtë, por a mund kjo të ndikojë në raportet e juaja me kryetarin e partisë që i takon, me zotin Mexhitin, me pjesën tjetër të partnerëve të koalicionit, të cilët aktualisht janë në koalicion qeverisës? Zoti Mexhiti e din shumë mirë që unë kam qenë antar i Këshillit Përgjithshëm BDI-s, në atë kohë zoti Mexhiti ka qenë nënkryetar dhe ne jena takuar në Shkup, ke një restorant që tash është mbyllur, Tivoli, ke Mavrovka. Dhe pyetjen e parë ja kam bë, a e ke loj apo do kthesh BDI? Nëse kthesh BDI, mu nuk ki. Pse dyshon që ajo ka loj? Foli për kohën në grupit zjarit. Të lutem, i flas publikisht për herë parë. Kryetari e din. Dhe kryetari këtu e ka mbaj fjallën. Haqim Ramadani të premtoj se unë nuk kthehem BDI. Edhe unë si buri burit, ja kam dhënë dorën, vazhdojmë. Në qoftë se me parimin e atëhershëm, vazhdojmë me zotin Mexhitin, si buri burit, të diskutojmë çështjet hapur, për farë qëllime kena dalur në grupin e zjarit, se dhe zoti Mexhiti e din, zoti kryetari im, kryetari neve, kryetari zot Mexhiti, e din që unë ashtu pas 20 vite si ja ktheva shpinën zotit Ahmeti për parim, se duhet të theksoj, se dhe në BDI asë njëherë nuk kam marrë post dhe nuk kam kalkuluar për poste. Por për të ruajtur të para tanë, se unë fushatën e kam filluar nga varezat. Dhe unë nuk shkeli mbi varezat e babas tim dhe babgjishit tim për kalkulimi apo miliona të kryoj aty. Dhe këtu atë decit, në qoftë se ruën konzistencën, endes kina pasi, redi tash, ende e në ato certifikime e rezultateve, s'kina pas më qedhe të takohna me kryetarin tim, sepse edhe ai është lodh, përveç që ka pas një betejë të rëndë në Çajir, ka pas betejë edhe shumë në komuna tjera, përveç komunën tonë, që s'ka qenë, du t'jem korekt, pa marrë parasysh, t'i thëmë, jo ndaj të tjerëve, ndaj qytetarëve të mi. A keni pas komunikim mas balotazhit? Bas balotazhit po. Dhe cili ka qenë qëndrimi ose fjalët e tij që ju ka drejtu? Mendoj se ka qenë mënyra shoqërore, edhe nuk janë pjesë që duhet danë me opinionin. Se atëherës unë qoftë se tradhtoj
bisedën që e kem me... A ju ka uru për suksesin, a ju ka... Bile më ka thënë, Qa dështë të me thonë? më ka sensibilizu edhe më ke dëshmu, se unë kam hinë ngarë me një tesë shumë interesante. Se unë nuk kam hinë se atë kaloj në balotash. Unë kam dhënë një besë që është edhe jo në transmitu me kërra pa shtabit. Rezultati kundrejt partive shqiptare të ti me një. Dhe ka qenë pak ma shumë se ti me një. Krasonja me Tetovë, sikur Biladit mirë të 20.000 dhe Bajramit mirë të 10.000. Interval për qindjes për erë. Dhe besoni që kanë qenë skeptik, kanë menduar se her pas herë ki i frinë shumë, ka i lartë, mirë punit e jem njohë si mirë i këti vere, thana veçarish për komunën e Përvenisës dhe më gjë, dhe isha i bindur në numra real. Unë jam i bindur se jam fitues moral, sepse fitoja më është vjedhur, në një tavolinë, atë e thonë edhe opinioni, ju i këni ndjekë shumë opinione që kohën e fundit është biseduar, dhe është një ostë mirë. Ka vend votime që dhe fizikisht 800 vota s'mund dalen në orë 12 orë, si kur ti kushtohet 3 minuta, 4 minuta çdo personit, i cili tu ti identifikohet në të mjoftimi, ta vene gishtin në fingerprint, ti i pet fleta e votimit, të shkojë të votoje, të kthehet, të rrotulloje dhe ta vjen në kuti. Dhe për neve ka qenë befasil. Kjo është e pa mundur. Mirë po, kur në pjesën qytetare tash, a ka mundësi të prishëm me të votimit. Do i thëmë, ti jetojshëm në Zvicër apo Gjermani, po. Apo kur e dim ku jetojmë, Se s'ka mundësi. A ju jeni pjesë e qeverisë vleni. Qëllon është ndikimi, qëllon fuqia atyne që ata me mojtë votën e qytetarit me vërtëtu në mënyrë të drejtë ligjore se si ka ndodhur. Sepse ne kemi qenë në një transmetim direkt edhe specialat natë dhe e kemi po që deri në minutat e fundit të numrimit të votave, përqindja edhe numri i votave ka qenë në onën e juaj. Në momentet e fundit ndryshon edhe në tabelin e KQZ-s, në tabelin zyrtare. Kjo ka qenë befasi edhe për ne. Nga gu vinjen ju? Nga cili qytet vjeni? Unë vi për Prishtinës, po në Shkup sa Në moment për një Shkup. Shkup. Besoj që nuk ka pas polici në Shkup. Sepse gjithë policia ka qenë orientuar në komunën e Përvenicës. Me keqardhje, të gjitha i kam denoncuar në polici në 112. Me fakte dhe argumente. Dhe nuk kam asnjë përgjigje oficiale. Atë që potencuat për certifikimin e rezultateve dhe ankimimeve. Unë kam dërguar ankimime si Haqim Ramadani. Fatkeqësisht këtu vleni ka dështuar. Sepse si djali i tjerë në politik, shefi i shtabit apo cilin e ka autorizuar nuk e di, këtu kërkoj ndjes, sepse nuk mund marrë në qafë askënd, se di kush është, nuk ka dërguar ankimime, edhe pse i është treguar cilat janë vërejtjet serioze. Këtu më le të dishoj shumë pikpjeqje, se e fjala popullore ati mreti që ka thënë çka bën populli, tha po partetës, ri rahat. Për s'diti çka bën populli, partet ri rahat. Për s'treti çka bën populli, hesht, po pregatit diçka. Dhe heshtja her pas here e kryetarëve të vlenit më kanë ndjerë jetim. Dhe kjo më dhem shumë. Dhe defanzivën që më kanë ba, veçanërisht raundin e ditë e raundin e parë, gjithë më kanë thënë popullata, si të lanë jetim. A ke kërku ndim nga gjithë me gjithi për këtë situatë? Kam komunikuar. Sepse ndikimi ti në vlen është kërgjëm. Kam komunikuar. Për qatë u potencova që nga raundi parë, mos pjesëmarrja në tupin qërëndror, që ka qenë ekselent. Do me thënë, në komunën e Përvenicës nuk mbahet mend që nga themelimi Nevzat Betës PPD-s, kur e ka krijuar Partinë për Prosperitet Demokratik, ai entuziazëm dhe ki entuziazëm që u bë në komunën e Përvenicës me të ubimin tim qendror, deli zbet, sepse nga 4 lider të vlenit merr pjesë vetëm zotëri dhe Xhiria Ibrahimi, të cilin e përshëndes përzemërsisht, sepse mos të ishte dhaj, se di si do të dilshi. A o friksuan për Miskovsit? Kjo është një pyetje përgjigje apo pyetje hipotetike, që s'mund përgjigje mund, atë pyetje mund të u adresoni atyre. Por unë atë ditë jam djerë jetim,
Dhe prej atë ditë, oponenti politik normale ka që të shfrytëzoje dobësit e Vlenit. Nga ana e oponentit politik, thanë që mos votoni Haqim Ramadanit. Se kur e leje tim Vleni, çka presni ju? E ka shit automati. Dhe unë në vend që të arritje dhe ma shumë të mrit dërin 3.000 vota rondin e parë, për bile dhe të fitoj rondin e parë, unë jam munduar në atë pjesën e fundit në defanziv për t'i mbroj ato vota, vetëm se serdhan ato 3 lider. Arben Fetaj, Izet Meçhiti dhe Bilal Kasami. Dhe ma i keqja që ka ndodhë, pas një ore gjisë, bahat të bimi qëndror në Shilin. Atje rendi parë dhe rendi dytë të gjithë ministra, zëves ministra, krejt, Izet Meçhiti s'ka qenë. Tjena korekt, ka i qizime, ka i qizime, pamjet jenë shumë transparente dhe shtu. Dhe edhe kjo ka qenë një goditje e madhe ndaj meje. Se më njëherë shokët, miqët, familjarët, Margata, o Haqim, hiq dorë se t'ka i shit. O Haqim, hiq dorë se t'ka ndrathu. O Haqim, zgjohu se t'rathojnë vllaznit tuj. Unë më thënë, jo be, strategji është. Se kam di ta në strategji. Por ka munduar të rri, të mbaj lartë disponimin këtu që mos bje. Sepse me garancë këto populata ime të garantoj, ka kushtuar Margata që ka ardhur me parate veta, me djesën e vetë, mbi 650.000 euro. Nuk është lehtë të sigurosh dhe të mobilizosh në 11 muaj, kur 12 muaj janë pushimet e rregullta, ti në 11 muaj në një komunë të vogël që banon, që peshon 16.000 banor, të sensibilizosh 1.300 Margat. A mund të edhe ti të krijosh pasivizëm. Dhe unë tash, dikush tash mund të thotë, çka mos, se ka tash pjesa tjetër për në politikë ditore. Ju do bishti Haqimit, me ndonë se u do shkrit bota. Jo, unë nuk bëjas politik, unë duhet jemi pastar fillimisht ndaj fëmijëve mi, ndaj familjes time, tu kërkojnë ndjes që një vit e gjys unë vinë 3 natës mëngjes duke punuar, zonë 6 t'i takoj Haxhilerët në atë fjallorin tonë, kam fjetë mbrenda ditës 4 orë dhe kërkoj mirë njohje dhe mirë kuptim familjes time. Mirë kuptim dhe transparent të gjithve shokët që pa mas kanë harxuar kohën e fëmijëve vetë, paranë e tyre, që ka munduar me çdo mënyrë, cep të më ndihmojnë, që i dua shumë Margatën time, që më kanë respektuar dhe të jetën deri në frymën e fundit, ju jam mirë njohës dhe i dua shumë, që nuk kursin asgjë dhe erdhen si munden. Unë në tubimin e fundit, pakës me anën komediane thash, ju lutëm, e jeni të gjithë, si dini, si s'dini, me autobuza, me aeroplana, me vetura, po pat nevojë dhe me bicikleta, por e jeni votoni, kthenja dignitetit, se ne nuk luftojmë për karike, ne nuk luftojmë për miliona, se komuna jonë s'ka miliona. Mirë po, komuna jonë është e vogël dhe ne kena shmuar këtu. Por jo çdo gjë që është e vogël, nuk ka vlerë. Diamanti është shumë i vogël, por ka shumë vlerë. Zoti Ramadani, mbështetja për juve po këto herët. Edhe kjo u dëshmu pastaj edhe me vota. A patën frikë bashkëpartiakët tuaj, partnerët e koalicionit, se nga ky lokalitet po del një lider, një politikan me një mbështetje të madhe? Ka zërë të tillë, disat më thonë, dhe bëhet kryetari BDI-s apo AKI-s. Cilat janë ambicjet e juaja? Disat po thonë se po praktis Vlenin, disat po thonë se do krye partinë e vetë. Unë po them diçka. Popullit e popullavës nuk i dilet para. A 4 po, plot. Nga ana parë, AKI-ja po i vjen fundi. Nga ana tjetër, qeverisja Vlen VMRO nuk po duket si duhet. Dhe po duket na minor. 4, por une konsistencën time politike do të vazhdoj kështu. S'mund të them as njërën, as tjetër. Po them vetëm një gjë. 4 javë do jem pushim.
ja kam premtuar edhe ambasadorëve që kam takuar në vazhdimsi. Këto ditë kam pas disa me protokoll me dyert të mbyllura, pa foto. Vetëm një foto e kam nxjerrë në shtëpinë time në ambasadën e Shqipërisë. U kam thënë, 4 javë do jem pushim. Do të mendojnë kokën e ftohtë dhe pastaj ashtu si fillova me popullin, do mbaroj me popullin. Do bëj një pyetje publike. Çka mendojnë ata? Ekipi im do të realizojë çdo ide të tyre. Do t'i vëmë një peshore. Do të bëjmë një anketim gjithë përfshirës nga Likova deri në Strug dhe nuk do veprojmë pa ndëgjuar vektërikti, sepse kena 3 obligime kombëtare. Ta kthejmë mirëbesimin që humb në politikë. Ta rrim dignitetin dhe të bashkohemi kur është pyetje interesi shqiptar. Që megjithatë, keni obligim para qytetarëve aty që ju kanë votuar, dhe nuk mund t'i braktisësh. Pikërisht tash. Dhe kjo është ajo që ti duhet ta kesh një vizion se si duhet veprosh. Para zgjedhjeve kina fol si Haqim Ramadani person. Sot unë flas në emër të 4.200. Ndoshta në të ardhmen e afërt do flas në emër të 130.000 votuesve. Tash kapaciteti im flas në emër të 4.200 që më kanë votuar. Dhe në një mënyrë pakës si me shaka në rrjetin tim, e kam shkruar që prej sot jam plakatundi i komunës Brvenicës. Sepse mua dhe ekipit tim ju vodh në tavolinë fitoria. A do të vazhdojmë betejë për sa i përket votave në KQZ për të vërtetuar nëse ka pas për të nxjerrë dyshimet edhe pretendimet e juaja në se nëse ka pasur apo jo manipulim me votat edhe me rezultatet. Para se të ditën që pranova kandidaturën time, erdhi një nëna ime ka një farefis Gjesh dhe më tha, hajtë për hajrë të qoftë, si e mendosh tash Zoti si ka thënë. Tha, jo, do të hap një këshill. Ti ke hingar dhe do të lëvizis çdo gur. Dish si dish. Edhe në fe tha thuhet lidhe devën, pastaj linë dorë Zotit. E jo në politikë tha që do të lëvizis çdo gur. Dhe unë e bona maksimumin. A çka dita, çka s'dita, çka munda, çka s'munda, në kuadër të ligjit. Në fushat. Në fushat, normal. Kur shkojnë diasporë, duhet pak të arritish pjesën e politikës, të ngrish motivacione, jemi në garë, na ka ndodhur edhe më herët me Kërçovën e dini, me Gruevsin e ekzil që është, që njëri thonë me kallash, tjetri thonë në Shqipëri shko, i dini ato sendet. Kreti ka më me vedije, mirë po, shumë e rëndësishme është që ashtu konsistencën të arruj se tash, edhe pse e kam ditë ku jetoj. Edhe pse e kam ditë se në mënyrë unanime, arbitrare, do t'i hudhi të gjithë angimet e mia. Tani, edhe pse e di se në gjykatën përkatëse apo administrative, do t'i hudhi. Unë do t'i dërgoj në gjykatën administrative. Po nuk do ndalem këtu, do të lëvizi çdo gur dhe në çdo institucion do t'a kërkoj drejtësinë, jo për vete. Falë Zotit, i kam 2 fëmijë për kryer. Kam një jetë të komode, me gjitha të mirët. Kam një familje të përkryer, të ardhurat të mirë. Nuk kam komplekse, por për të dëshmuar ndaj banorëve të mi, ndaj drenicës time e quaj preadinat, se do t'i lëvizi çdo gur dhe do t'a çoj në Strasburg e Bruxelles edhe të gjitha institucionet relevante për të kërkuar drejtësi. Do të harxoj qindarkën e fundit që kam. Do t'u amarr edhe qindarkën e fundit fëmijëve mi për ta sjellë drejtësi, se fitoria ishte e jona në u vodh në tavolinë, për kalkulime dhe pazare të pista. Ramadani, për fund, cili është apeli juaj si një qytetar i këtij vendi që ke marrë maksimumin e votave të shqiptarëve në vend? Apeli im është shumë i thjeshtë. Le t'i lani latet personale
përfaqësuesit e AKI-s dhe përfaqësuesit e Vlenit. Le të ulen të shtëpia e përbashkët që e kina ne, që ula unë dje, dhe le të rinë nëse ka nevoja dhe 72 orë. Nëse unë nevojitëm, mund të marrë pjesë edhe unë. Nëse së nevojitëm, s'ka shumë e rëndësi, se nuk është kjo qëllim për të faktorizuar dikënd, por është qëllimi për të përmirësuar gjendjen e përditshme. Prandaj apelim një ditë më parë, takoni të shtëpia jone përbashkët dhe bisedoni, çortoheni, qitni krejt pi barki, nëse ka nevojë shkarkoheni krejt të gjithë, por uniteti duhet, gjendjen e kena alarmante. Qëllon shtëpia e përbashkët? Ku isha dje? A mund të prezentoni? Kena në një shtëpi të përbashkët, edhe kushtetuta ato që i mbron brenda shtetit, obligohet edhe jashtë shtetit t'i mbroje. Në enitet, të paletsoj pak. Zoti Ramadani, faleminderit shumë për kohën që gjete dhe për gjitha këto përgjigje që na i dhe për faktin ditor edhe për gjithë shikuesit dhe ndjekësit tanë. Ishte kënaqësia ime.